A keni ndonjë kujtim që ju mundon, apo ndonjë frikë irracionale, cila nuk mund të largoni, apo ndoshta keni shumë momente të cilat nuk mund të qetësoheni. Një libër i cili mjaft shumë është kërkuar të përkthehet në gjuhën shqipe, tashmë është përkthyer. Po flasim për librin Mindset, i cili është shkruar nga Daniel Siegel. Libri është botuar nga Butimet Leke, që është në kuadër të shtëpisë botuese Dukagjini, ku Daniel Siegel këtu tregon përvojën e tij 25 vjeçare, sepse ka qenë pashtu i trajnuar edhe në Harvard për studimin e trurit. Çka mund të gjeni ju në këtë libër dhe diçka që juve mund të ju ndihmojë? Për shembull, ka shembuj të një djali 16 vjeçar bipolar, i cili mediton dhe me anë të meditimit mundohet ta largojë çrregullimin e tij të personalitetit, ose një vajzë me OCD, apo edhe vetë shembuj nga mjeku i cili po ashtu ka qenë prej e ankthit. Pra, ky libër na tregon se si ne mund të menaxhojmë mendjen tonë dhe të përqendrohemi diku tjetër dhe jo gjithsesi të përqendrohemi tek problemi, mirë po te zgjedhja e problemit. Dhe krejt kjo me anë të meditimit e po ashtu të përdorim taktika të cilat na largojnë nga ankthi. E krejt kjo duke ditur sot se sa e rëndësishme është shëndeti mendor. Një libër sa informativ, po ashtu edhe një libër mjaft frymëzues, më rast se mund të jetë i thellë, mirë po edhe mjaft praktik. Disa nga lexuesit kanë shprehur se sa shumë ju ka ndihmuar që ta njohin trurin e po ashtu ta udhëheqin atë.